Festivali folklorik i Gjirokastrës, i njohur ndryshe si Festivali Kombëtar, pati një sukses të jashtëzakonshëm dhe një hon mjaft të madhe brenda dhe jashtë vendit. Një ndër grupet me një performancë më të mirë ka qenë edhe Treva e Malit të Zi, të cilët u përfaqësuan si një trupe vetme. Emocionet ishin të mëdha, duke ditur që skena e festivalit mbar kombëtar të Gjirokastrës mbar të një emocion të veçantë si skenë dhe si festival. Ishin emocionet të mëdha prej marjes së ftesës. Gjithmonë ato emocionet sa vinin e rriteshin dita ditës me ardhjen drejt asaj date. Pra ne kemi performuar atje me datë 25 qershor, ku kemi përfaqësuar shqiptarët e Malit të Zi. Megjithse performanca ishte shumë e mirë, sfidat që u paraqitën ishin të shumta. Me kanë se shqiptarët do të thotë nga ulqinje të varit tjerë në bjeshken e rrugoves dhe plavës i rrugaj, nuk ka një ansambel, letë themi profesionalit cili është me pages, edhe nuk, institucionet nuk ka një ansambel folklorik, një shqyqësi folklorik i cili të ti integrante të gjitha. Pra ju i bërë një gjyrat vullnetarish që ta kuptojnë? Dhe kjo është ajo që ka krijuar një sfid mjaft e madhe me kënë se në kena disa shoqni kulturore artistike, por duke kënë se kanë kënë gjitha një shoqatën që punën një vullnetare edhe vetëm me projekte, ka kënë mjaft e vështirë kur ka artese se... Mungesa një ansambli është problemi më i madh për secilin prej grupeve që përfaqësojnë të unifikuar shqiptarët e Malit të Zi. Shpresojmë që problematika të zgjidhet sa më parë dhe kjo treftë të ketë atë që meriton.